Ajo çfarë besimtarët ungjëllor festojnë dhe besojnë është se Krishtlindja është festa e të gjithëve. Kështu tha pastori Faton Berisha nga Bashkësia Ungjëllore e Gjakovës. Ungjëllorët në Kosovë, sidomos në Gjakovë, Berisha tha se janë shumë aktiv, teksa tregoi për aktivitetet e fund vitit. Si çdo fund vit, dhjetore shumë aktive dhe shumë në zonë të gjithë besimtarët e kishat ungjëllore janë aktive me programe të ndryshme, me planifikime, me aktivitete edhe humanitare që shkojnë të gjithë njerëzit pa pyetur, pa asnjë dallim, ndihmojnë dhe mundojnë që të bëjnë shumë gjëra për familjet që janë në nevojë në komunitetin tonë dhe kjo jo vetëm drejt tani por ka që 23 vite që nga pas luftës bashkitun gjellore krishterë janë shumë aktive dhe janë mes të nevojët e njerëzve që kanë në çfarë do lloj sfere të jetës, qoftë ato fizike apo shpirtërore. Tani ne organizohemi si bashkësi, kemi planifikuar që me datën 24 është gjelle shërbesa qendrore kur do të mbledhemi besimtarët, miqtë të ndryshëm nga qytetet dhe fshatrat për të përkujtuar këtë krend të madhe që në mbar botën është ngritur si dritë duke shpallur dhe duke njoftuar njerëzit që të kenë mundësi të besojnë. Gjithashtu foli rreth historiku të bashkësisë ungjëllore. Në fakt, ne kemi një histori të vjetër dhe datojmë që nga Apostulli Paul. Edhe në Bibël shkruhet që para 2000 vitesh Apostulli Paul ka shkelur në tokat i lirë, ka predikuar këtë lajm të mirë, ka predikuar këtë Krishtlindje, ka predikuar mesazhin e pendimit dhe të besimit. Pra, nuk është që ka sjell një fe të re, sepse në fakt natë ku ndoshta shumë fe që ekzistojnë sot nuk kanë qenë. Historikisht, ne dim këtë gjë, bëhet fjalë para 2000 vitesh, dhe në tokat i lirë, në tokat shqiptare, lajmi mirë, lajmi i shpëtimit, lajmi i faljes, i dashurisë, i pranimit, është predikuar që nga Apostulli Paul. Berisha përcolli mesazhin e festës së Krishtlindjes për të gjithë qytetarët. Mesazhi i Krishtlindjes është mesazhi i dritës, i dashurisë perëndisë për të gjithë njerëzit, pa ndaluar pa veçuar. Pra, askush në botë nuk ka të drejtë që të thotë që Jezusi ka ardhur për ne ose ka ardhur për ata ose për këta të tjerë. Pra, nuk është e drejta e askujt në këtë botë, është autoriteti kryesor, fjala e Perëndis që tregon që Perëndia e dërgoi birin e tij të dashur në këtë botë që të shpëtojë të gjithë njerëzit, t'ju jap jetën e përjetshme. Me fjalë të tjera, kjo quhet ndërhyrja e Perëndis nga qielli për njerëzimin, për botën, duke sjellur birin e tij dhuratën për të gjithë njerëzit.